Fjalët në fjalor renditen sipas alfabetit. Për shembull, kërkojmë fjalën bregu. Shikojmë shkronjën e parë. B, baba, bar dhe vazhdon. Pastaj shohim shkronjën e dytë. Br, brazdë, bravë dhe kështu me radhë. Pastaj shikojmë shkronjën e tretë. Bre, bredh, bredhur dhe ja tek e gjetëm fjalën breg. Të gjejmë kuptimin e fjalës. Bregu, pjesë a riptoke që kufizon në anë një rjedhë uje, një det, një liqen. Shohim veçoritë gramatikore të fjalës. Breg, trajta e pashquar njëjës. U, që na tregon mbaresën e trajtës së pashquar njëjës. M, tregon gjinia maskullore. Sh, tregon numrin shumës. Brigje, trajta e pashquar shumës. Dhe T, tregon mbaresa e trajtës së shquar shumës.